Dhe kemi shikuar se ndryruar jemi përsëri në sahën e Minatorit në Mitrovicë, me neve është Albert Sulejmani. Të shohim se si ka pa lojë. Albert, për shumë kënd, ndoshta nuk është pritur kjo lojë barabartë. Rezistencë, pothuajse deri në fund. Unë mendoj që vetëm në një element sonte e kemi humbë lojën, dhe ajo është pikrisht kërcimet ofanzive që i ka realizu Trepsha, dhe më thonë 17 kërcime në Sulm, dhe prej sajna, dhe më thonë, kanë shënu 20 pik, dhe më thonë, nga rasti i dytë. Dhe më thonë, i vetëmi element është kjo që nga ka kushtu sonte me lojë, për ndryshe në aspektin taktik nuk kam që ka me shtu, për shkak që jemi mbajtja është zakonisht mirë. Për shkak të këtyre kërcimeve, Trepsha e ka kalu 80 pikshin e shënimeve në fazën e sulmit, kështu që nëse ne dojmë të fitojmë ndeshën arshme, besoj që i vetëmi element që duhet të fokusohemi më shumë është pikrisht mbyllja lojtarëve, për shkak që nëse një skuadër i shënon 17 kërcime në sulm dhe nga ato i ka 20 pikë, dhe do të thonë në total kanë 17 kërcime më shumë se na, atëherë në këso lloj ndeshje të këtij karakterit, pra në gjysmën finale, një ekip serioze siç është Trepsha të dënon. Kështu që neve na mbetet për këto ditë që kemi para nesh, të mundohemi që sa do pak të përmirësojmë këtë element, edhe pse do të jetë shumë e vështirë për shkak se Trepsha po ashtu dalloi sonte në përgatitjen e tyre fizike, patën një rotacion më të madh. Ne fatkesisht u ngarkuam me 5 personale në lojtarin Dante, i cili ishte pothuajse lojtari ndër më të mirë në fazën e sulmit, dhe padyshim që kur ke këso lloj probleme është edhe vështirë të fitohet. Përkundër faktit që i përmendet të gjitha atributet pozitive për ekipin e Trepshës, unë mendoj që Pilesinesi shikuesi që më jashtë i keni shkaktuar. Bukur si shumë dam, sidomos në pozicionin e qendrave brenda trapezit. Si kur të shumë pak më të vëmendshëm pikrisht në lojtarët e pozitës 4 dhe 5, unë besoj që edhe më shumë do t'i shkaktonin probleme, për shkak se kemi lojtarë kualitativ në pozitën 4 dhe 5, por që fatkesisht i patëm ne në qerekun e 3, dy situata kur ata shënuan 6 pikë, domethënë 2-3 pikësha në dy sulme, ajo ndodhi pikrisht për shkak të mosgatishmërisë së lojtarëve të qendra, dhe të cilët nuk e kuptuan se ne ndryshuam mbrojtje, ata vazhdonin të luanin njëri derisa na kishim kthyer mbrojtjen në zonë, dhe kjo na kushtoi në fund. Albert, shumë faleminderit për maspari për prezantimin e ekipit të Prishtinës me një lojë dinjitoze për këtë gjysmëfinale. Ty të uroj sukses në të ardhmen. Faleminderit për kohën. Natën e mirë, natën. Ky është Albert Sulejmani, natyrisht i shpjegoi të gjitha aspektet e lojës së tij. Dhe ashtu të dhe si që ishte rasti, nuk ishte shumë dalim në met ekipeve e Prishtinës dhe të Trepshës. Do të se Trepsha i shvizoj të gjitha mundësit që i u dha, dhe naturisht edhe vetë përmende atë bjetë ato dy treshit nëse nuk aboj të Driljana Rizit, ishin vendimtare që sonë një përsi e cila nuk ishte e kapshëm më për ekipin e Prishtinës. Tash me neve do tjetë edhe kryet trenerë ekipit e Trepshës, Adis Beqiragic. Welcome please. First of all, congratulations, coach. Thank you. But it wasn't that easy as maybe so many people have thought. I don't know. I mean, we always play with them like this. We won, but it's always like that. Of course, I'm not happy because we had a big advantage and we almost finished the game and we were 12 up and it was maybe 5-6 minutes, I don't remember. Is it fair to say that the game started with a lot of nervousness? Both teams. Playoff game. Yeah. I think it's It doesn't matter whether you played 5 or 6 times in a league. When it's a playoff, it's playoff is different. Everybody knows it's for them and for us. Mentality. You see, we find in the beginning, absolutely 7 wide open shots, which we are normally make at least 50%. But what are you going to do about the position 4 and 5? That will cause you troubles a lot. But they will. They will also have to think how they will. So I'll pick him up. Yeah, you're becoming like my wife now. Like you're, on the question, you answer with a question. I'm married for 30 years, so I learned. You know how it is. I know. Coach, congratulations for a great game. Congratulations for the win, and I wish you good luck for the future. Thank you very much. Take care. Thank you for your time. Bye. Ky është kryetarineri i ekipit të Trepshës, Adis Beqiragic. Atë është i kënaqur me fitoren pikë së pari dhe në pyetjen se mas pari e urum fitore plotësisht e merituar, Trepsha pati nervozizm në minutat e para, po të dy ekipe e ceki faktin që natërrisht për kundë faktin që këto dy ekipe janë takuar disa herë në këtë edicion, play-off jo play-off, është një tjetër nivel i basketbollit dhe natërrisht nervozizmi është një pjesë e sportit. Ndërkohë që në anën tjetër në pyetjen se çka do të bëj për dominimin, relativisht dominimin e pozicioneve 4 dhe 5 të ekipit të
Prishtinës që kanë shaktuar domin apo kanë shaktuar shumë të lashë ekipit të Treqës. Veçanërisht u përgjigj me pyetjen e njëjtë duke më bënë tha le të mendojnë ata për Prishtinën se çka do të bëjnë me neve. Dhe natyrisht ja urum një fitore plotësisht e merituar, ndërkohë që juve të nderuar shikues ju dëshiroj një mbrëmje të këndshme dhe mirupafshim në transmetimet tona të radhës.